Edira ma ka thirrur me zëkoke në Twitterin e tij pas një raporti të Reporterëve pa Kufi që nxjerrin Shqipërinë më keq se sa Hungaria e Viktor Orbanit. Dokumenti i Reporterëve pa Kufi nuk është një raport mbi hapësirën ligjore që ka një shtet për të garantuar lirinë e medias. Nëse Shqipëria me ligj do ta kishte ndaluar këtë liri, atëherë vendi nuk do të ishte as në negociata me BE-n, por as antar i NATO-s. Me ligj edhe Shqipëria e Sali Berishës së parë në fillimet e viteve 90 të shekullit të shkuar ishte në rregull, por organizatat e gazetarëve shpallën presidentin asaj kohe si armikun e shtypit të lirë. Por realisht çfarë ka bërë Edi Rama sapo ka ardhur në pushtet për të zvogëluar lirinë e medias në vend? Le t'i marrim me radhë. Ai ndaloi në mënyrë drastike aksesin e mediave shqiptare për të marrë informacion nga qeveria, e cila është i vetmi institucion që ka interesin publik për të informuar mbi menaxhimin e parave publike. Po e ilustrojmë këtë situatë me një shembull. Në vitin 97, Skënder Gjenushi, i cili ishte kryetari i parlamentit, firmosi një urdhër ku shkruhej: "Ndalohet pengimi i reporterëve që mbulojnë kuvendin për të bërë punën e tyre." Në atë kohë çdo gazetar kishte akses në mbledhjet e komisioneve kuvendit, merrte në kore anë çdo projekt ligj që mbërrinte në kuvend. Dhe punojësit e fotokopjes nuk kishin embargo ndaj reporterëve. Në selinë e qeverisë kur drejtonte Fatos Nano, çdo reporter ngjitej krejt lehtësisht. Në zyrat e këshilltarëve të kryeministrisë, madje pinte kafe në barin e vogël të Lushit, ku mund gjente si Nanon vetë të gjithë enturazhin e vet. Ku natyrisht e shfrytëzonte për një briefing shkëmbimi informacionesh, mendimesh e opinionesh. E njëjta gjë ndodh në çdo vend të botës perëndimore. Edi Rama në konferencat për shtyp të fillimit të pushtetit i caktonte me numër reporterët që do të bënin pyetje. Kohët e fundit e ka zgjeruar rrethin, por gjithsesi thelbi është diku tjetër. Reporterët në Shqipëri nuk mund të marrin informacion nga çdo ministri apo institucion qendror, përveç me të ashtuquajturin kërkesë për informacion, sipas të cilës një gazetar përpilon një pyetësor që ia dërgon një dikasteri për një problem të caktuar e merr një përgjigje të thatë pa i dhënë as pak atë që kërkon reporteri. Në fund raporti përpilohet me një informacion që gazetari ka siguruar nga rrugë të tjera, e në zërin e prononcimit zyrtar ka shprehjen: "I pyetur për këtë çështje nuk u dha asnjë koment." Kjo është realisht censura e vërtet. Endri Fuga, kryecensori i Ramës, që tani është në rang ministri, u ka ndaluar të gjithë ministrave që të japin informacion mbi çështjen që kërkojnë gazetarët. Ministrit thjesht e kanë të ndaluar të flasin, ata shprehen në rrugë zyrtare vetëm kur mediat kanë publikuar shkrimin, ku thuhet se lajmi është i pasakt. E këtu në këtë pasaktësi natyrisht që ka dorën e vet thelbësore qeveria që e censuron lajmin. Thën shkoqur, çdo kontratë qeveritare për menaxhimin e parave publike është jo transparente. Qeveria nuk lejon dhënien e informacionit si për mediat ashtu edhe për subjektet e interesuara. E kjo është sërish censurë. Ndaj për çështje të tilla si ajo e inceneratorëve, publiku pret vetëm nga SPAK, i cili nga ana e tij nuk e ka mundësinë e përditshme siç e kanë gazetarët për të hulumtuar. Pa harruar më pas sulmin e qeverisë ndaj gazetarëve e mediave që Edi Rama i quan kazan apo epitete të tjera, pa harruar preferencën e qeverisë për të zgjedhur mediat që marrin pjesë në evente të rëndësishme brenda dhe jashtë vendit. Në këtë rast janë të futur në listë edhe tek tuk ndonjë nga ata që quhen opozit, por që nuk bëjnë kurrë oponencë dhe opozit ndaj qeverisë. Edi Rama është një qeveritar që cakton kush është ai gazetar që duhet të jetë në panelet e darkës, madje ka vënë edhe një listë të zezë të njerëzve që nuk duhet të jenë. Natyrisht jo hapur, por nëpërmjet lidhjeve direkte me pronarët. Ai televizion që nuk i zbaton këto urdhra pëson sulmin e organeve të dhunës. Atëherë pse çuditemi që jemi ulur kaq poshtë në lirinë e mediave? Realisht duhet të ishim më keq. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.